Një grua punëtore e gjen dinjitetin e saj të kërcënuar në vendin e punës. Vajza e saj adoleshente shfaqet si një mbrojtëse e papritur duke zbuluar aftësi të fshehura. Betejë për drejtësi do të zhvillohet me inteligjencë dhe guxim, duke transformuar jetë përgjithmonë. Para se të dëgjoni këtë rrëfim të pabesueshëm, mos harroni të abonoheni në kanal për më shumë histori emocionuese. Rosa pastronte dyshemen me lëvizje të sakta, pothuajse mekanike, të zhvilluara pas muajsh pune të qetë në dojo. Djersa e pastër e atletëve përzihej me aromën e tatameve të lustruara, duke krijuar një atmosferë që ajo kishte mësuar ta respektonte. Ishte puna e saj e dytë e ditës, në mëngjes kujdesej për pastrimin e një zyre në qendër të kryeqytetit, Tiranë, dhe në mbrëmje rivendoste rendin në atë tempull të arteve marciale. Ora shënonte 9:15 e mbrëmjes kur Rosa mbërriti në dojo Kimura, siç bënte prej 8 muajsh. Zakonisht, mësimet përfundonin në orën 9 fiks, por atë të enjte stërvitja e avancuar zgjatej përtej orarit të zakonshëm. Ajo e njihte mirë rutinën, të priste diskretisht në dhomën e zhveshjes derisa të dilte nxënësi I fundit, pastaj të fillonte udhëtimin e saj 2 orësh për ta lënë ambientin të papërlyer për ditën tjetër. Përmes derës gjysmë të hapur, ajo vëzhgonte lëvizjet fluide të mjeshtrave me rrit të zi në udhëzimin e rreptë të Marko Saliaj, instruktorit kryesor. Ishte një burr rreth të 40-tave, me flokë gjithmonë të krejur me gjel, uniformë të bardhë të papërlyer dhe një qëndrim që rrezatonte autoritet. Rosa gjithmonë përpiqej të mbetej e padukshme kur ai ishte afër, kishte diçka në sytë e tij që e bënte të ndiej e zvogëluar, edhe kur ai as nuk e vinte re. Atë natë, megjithatë, situata ishte ndryshe. Nxënësit dukeshin më të përqendruar se zakonisht, duke ekzekutuar kata komplekse në nënvështrimin kritik të Markos. Rosa kuptoi se do të duhej të fillonte diskretisht pastrimin e saj nga qoshet më të largëta, duke u kujdesur të mos ndërpriste stërvitjen që qartazi do të zgjatej për më shumë kohë. Mori materialet e saj të pastrimit dhe filloi nga zona pranë dhomave të zhveshjes, ku zëri I lëvizjeve të saj do të mbulohej nga muret. Aroma e njohur e dezinfektantit përzihej me ambientin dhe ajo punonte me efikasitetin e qetë që e karakterizonte. Rosa gjithmonë ishte krenare për punën e saj, edhe pse ishte vetëm një pastruese, siç e përkufizonin disa njerëz, ajo e dinte se krijonte një ambient të pastër dhe të organizuar që të tjerët të mund të praktikonin artin e tyre. Në moshën 38 vjeçare, Rosa mbante në duart e saj të forta historinë e një jete të përkushtuar ndaj punës së palodhur. E prej 3 vitesh, ajo riste e vetme Kairen, vajzën e saj 17 vjeçare, e cila ishte motivimi I saj më I madh për të përballuar turne të 2 fishta dhe të 3 fishta kur ishte e nevojshme. Adoleshentja studionte në periudhën e mëngjesit dhe pasdite ndihmonte në biznesin e vogël të qepjes së zonjës Fiona, fqinjes së saj, gjithmonë duke ëndërruar të fitonte një bursë studimi për universitet. Babai I Kairës kishte qenë një burr I sjellshëm, I cili punoi gjithë jetën si mekanik në një punishte në zonat rurale. Kur u nda nga jeta, la pas vetëm kujtime të dashura dhe sigurinë se kishte rritur një vajzë të vendosur dhe inteligjente. Gjyshi nga babai I Kairës, Pietri, ende jetonte në një shtëpi të vogël në periferi të Tiranës dhe mbante një marrëdhënie të veçantë me mbesën, duke I vizituar të dielave për dreka që ishin bërë tradil. Pietri ishte një burr me pak fjalë, por me mençuri të thellë. Ish ushtarak, ai kishte shërbyer në ushtri gjatë rinisë së tij dhe kishte zhvilluar një pasion për artet marciale që nuk e braktisi kurrë. Edhe në moshën 70 vjeçare, ai mbante një qëndrim të drejtë dhe lëvizje, që sugjeronin një disiplinë dekadash. Kaira gjithmonë e kishte admiruar, veçanërisht për durimin me të cilin u përgjigjej pyetjeve të saj për gjithçka, nga filozofia orientale deri te teknikat e frymëmarrjes që ai praktikonte çdo mëngjes në kopshtin e tij të vogël. Rosa lëvizi me kujdes drejt zonës kryesore të dojos, ku Marko vazhdonte të korrigjonte qëndrimin e nxënësve me komente të ashpra. Ajo e njihte mirë atë ton, ishte I njëjti që ai përdorte me punonjësit e institucioneve ku praktikonte autoritetin e tij të diskutueshëm. Kishte diçka te Marko që gjithmonë e kishte shqetësuar, një arrogancë e maskuar si kompetencë, një nevojë për të zvogëluar të tjerët për të ngritur vetë. Ndërsa pastronte dyshemen pranë dritareve, Rosa reflektonte se si jeta e kishte sjell aty. Nuk ishte turp të punoje si pastruese, ishte punë e ndershme dhe e nevojshme. Por nganjëherë ndjente peshën e vështrimeve nënçmuese, veçanërisht nga njerëz si Marko, të cilët dukeshin se besonin se vlera e një personi ishte drejt për drejt e lidhur me pozicionin e tij social ose profesional.
Kaira shpesh e inkurajonte, duke i kujtuar se po investonte në të ardhmen e të dyjave, se çdo ditë punë e palodhur i afronte drejt një jete më të qëndrueshme. Adoleshentja kishte trashëguar nga gjyshi i saj një perspektivë filozofike mbi vështirësitë, i shihte sfidat si mundësi rritjeje, jo si dënime apo shenja dështimi. Ishte atëherë kur ndodhi aksidenti që do të ndryshonte gjithçka. Rosa po riorganizonte pajisjet e stërvitjes kur pa dashje përplasi një shishe ujë metalike që dikush kishte lënë në dysheme. Objekti rrotulloi nëpër tatame, duke prodhuar një zë metalik që i hoi në sallën e qetë si një zile në një bibliotekë. Të gjitha lëvizjet pushuan menjëherë. 15 palë sy u kthyen në drejtimin e saj dhe Rosa ndjeu fytyrën t'i digjej nga turpi. Marko ndërpreu demonstrimin e tij në mes të një lëvizjeje, shpreha e tij duke u transformuar ngadalë nga habia në diçka shumë më të rrezikshme, një përzierje irritimi dhe oportunizmi që ajo e njohu me një shtrëngim në stomak. "Më falni," murmuroi Rosa, duke u afruar shpejt për të mbledhur shishen. "Nuk e pash, ishte një aksident." Marko nuk u përgjigj menjëherë. Në vend të kësaj, ai shkoi me qëllim aty ku ajo ishte ulur në gjunjë, duke mbledhur objektin fyes. Kur ajo u ngrit, ai ishte aq afër sa ajo mund të ndjente aromën e kolonjes së tij të shtrenjtë të përzier me djers. "Interesante," tha ai, zëri i tij i ulët por qartazi i dëgjueshëm për të gjithë në sallë. "Shumë interesante." Rosa ndjeu një të dridhur t'i përshkonte shpinën. Ajo e njihte atë ton, ishte i njëjti që paraprinte poshtërimet publike, zëri i dikujt që kishte identifikuar një mundësi për të ushtruar pushtet mbi një qenie tjetër njerëzore. Ajo shikoi shpejt nxënësit, duke shpresuar të shihte ndonjë shenjë shqetësimi apo proteste, por gjeti vetëm fytyra me kujdes neutrale, sikur të gjithë kishin vendosur njëkohësisht se nuk ishin vërtet të pranishëm në atë moment. Situata ishte gati të përshkallëzohej në një mënyrë që Rosa parandjente se do të ishte shkatëruese për dinjitetin e saj dhe ndoshta për punën e saj. Marko kishte atë shkëlqim në sy që ajo e njihte, të njëjtin që shihte te njerëzit që shijonin shqetësimin e të tjerëve, që ushqeheshin nga nënshtrimi i detyruar i të tjerëve. Atmosfera në dojo ndryshoi delikatisht pas aksidentit. Rosa mund të ndjente vështrimet e nxënësve mbi të, disa me simpati të sinqertë, të tjerë me llojin e kuriozitetit morbid që njerëzit tregojnë kur dëshmojnë momente të cenueshmërisë së të tjerëve. Marko mbetej në heshtje, por kishte diçka grabitqare në qëndrimin e tij që e bënte atë gjithnjë e më anktioze. Rosa kishte punuar në shumë vende ndër vite, që kur ishte bërë e ve. Ajo i njihte mirë shenjat e njerëzve që shijonin ushtrimin e pushtetit mbi të tjerët më të cenueshëm. Kishte mbikëqyrës që përdornin autoritetin e tyre për të kompensuar pamjaftueshmëritë personale, klientë që trajtonin punonjësit e shërbimit si objekte në vend të qenieve njerëzore dhe shefa që ngatëronin udhëheqjen me frikësimin. Marko qartazi i përkiste kësaj kategorie, por kishte diçka veçanërisht të llogaritur në qasjen e tij që e bënte më nervoze se situatat e mëparshme të ngjashme. Ai nuk po reagonte thjesht me irritim ndaj një aksidenti të vogël, ai po shijonte mundësinë për të transformuar një moment të papërshtatshëm në një demonstrim publik dominimi. "Interesante si disa njerëz," filloi Marko, zëri i tij duke marrë tonin profesoral kondescendent që Rosa kishte mësuar ta kishte frikë, arrin të hynë në një ambient të dedikuar disiplinës dhe menjëherë të fusin kaos. Nxënësit filluan të shqetësoheshin. Disa qartazi e kuptonin se situata po përshkallëzohej përtej të nevojshmes, por askush nuk dukej i gatshëm të ndërhynte. Ishte bashkëpunimi i heshtur që lejonte që abuzimet e pushtetit të ndodhnin kudo, nga klasat deri te ambientet korporative. Rosa u përpoq të kërkonte falje përsëri, por Marko e ndërpreu me një gjest të paduruar. Jo, tha ai, duke u afruar asaj me hapa qëllimisht teatral. "Mendoj se ka një mësim të rëndësishëm këtu për të gjithë ne." Mësimi që Marko ishte gati të demonstronte nuk kishte të bënte me artet marciale apo disiplinën, kishte të bënte me nevojën psikologjike që disa njerëz kanë për të riafirmuar superioritetin e tyre duke poshtëruar ata që i perceptojnë si më të dobët ose më të cenueshëm. Rosa e njihte këtë model sepse kishte punuar më parë për njerëz të tillë. Kishte një shef në një fabrikë veshjesh që rregullisht zgjidhte punonjëse për poshtërim publik kur ai po përballej me presione nga mbikëqyrja e tij. Kishte një menaxhere në një supermarket që përdorte punonjës të jashtëm si shënjestra për dështimet e saj profesionale. Dallimi me Markon ishte se ai po operonte në një ambient ku autoriteti i tij ishte pothuajse absolut dhe ku kishte një audiencë njerëzish që admironin reputacionin e tij. Kjo e bënte situatën potencialisht shumë më shkatëruese për dinjitetin dhe vetvlerësimin e Rozës.
Ajo që ajo nuk e dinte ishte se, pikërisht në atë moment, Kaira po zbriste nga autobusi në stacionin përballë Dojos, duke u kthyer nga puna e saj në qepje. Adoleshentja kishte premtuar të kalonte për të marrë nënën e saj, pasi Roza gjithmonë ndiej nervoze duke ecur vetëm nëpër rrugët e errëta të Tiranës pas orës 10 të mbrëmjes. Ishte një premtim që ajo insistonte ta mbante, edhe kur ishte e lodhur nga dita e saj e punës. Kaira punonte 3 pasdite në javë në një puniste të vogël qepjeje të drejtuar nga zonja Fiona, një zonjë italiane që kishte emigruar në Shqipëri dekada më parë dhe që i kishte mësuar adoleshentes jo vetëm teknika qepjeje, por edhe për rëndësinë e dinjitetit në punë. Nuk ka rëndësi çfarë bën, zonja Fiona thoshte gjithmonë, nëse e bën me ndershmëri dhe kompetencë, meriton respekt. Kjo filozofi kishte formuar thellësisht këndvështrimin e Kairës për botën. Ajo ishte rritur duke parë nënën e saj të punonte në punë që shumë njerëz i konsideronin më të ulta, por kur nuk kishte internalizuar idenë se kjo zvogëlonte vlerën e Rozës si person. Përkundrazi, ajo admironte vendosmërinë dhe sakrificën që nëna e saj demonstronte çdo ditë. Duke ecur drejt Dojos atë natë, Kaira po procesonte mendërisht ditën e saj. Zonja Fiona i kishte mësuar një teknikë të re për qëndisje dekorative dhe ajo ishte e paduruar ta praktikonte në shtëpi. Gjithashtu po mendonte për studimet e saj, kishte një provim letërsie javën e ardhshme që kërkonte përgatitje të kujdesshme. Ishte atëherë kur dëgjoi, përmes dritareve të hapura të Dojos, zërin e një burri që nuk e njihte, por toni i të cilit e bëri të përshpejtonte hapin instinktivisht. Kishte diçka në timbrin dhe kadencën e zërit që e paralajmëroi, ishte zëri i dikujt që po vendoste dominim mbi një person tjetër, dhe Kaira kishte përvojë të mjaftueshme me ngacmuesit e shkollës për t'i njohur shenjat menjëherë. Kur u afrua më shumë pranë dritareve, ajo mund të shihte qartë çfarë po ndodhte brenda. Nëna e saj ishte në qendër të një rrethi njerëzish, qartazi në pozicion të cenueshëm, ndërsa një burr me uniformë të bardhë e rrethonte si një grabitçar. Vëzhguesit mbeteshin pasiv, duke lejuar që poshtërimi të vazhdonte pa ndërhyrje. Zemërimi që Kaira ndjeu në atë moment ishte ndryshe nga çdo gjë që kishte përjetuar më parë. Nuk ishte irritimi tipik adoleshent apo frustrimi me padrejtësi abstrakte, ishte një furie mbrojtëse parsore e drejtuar specifikisht kundër dikujt që po sulmonte personin më të rëndësishëm në jetën e saj. Marko buzëqeshi, por nuk kishte ngrohtësi në atë buzëqeshje. Ishte shpreha e një grabitçari që kishte identifikuar një prej të cenueshme në territor të hapur. Ai u largua disa hapa, duke krijuar një distancë teatrale që lejonte gjithë klasën të vëzhgonte qartë çfarë ishte gati të ndodhte. Njerëz, tha ai, duke ju drejtuar nxënësve por duke mbajtur syt fiksuar te Roza, mendoj se sapo patëm një demonstrim të përsosur të asaj që ndodh kur humbasim përqendrimin dhe disiplinën. Roza ndjeu stomakun t'i shtrëngoi. Ajo e njihte këtë lloj situate, kishte dëshmuar shefa duke poshtëruar punonjës më parë, dhe e dinte se strategjia më e mirë ishte të pranonte kritikat në heshtje dhe të priste që të kalonte shpejt. Por kishte diçka në tonin e Markos që sugjeronte se ai nuk ishte i interesuar për një thjesht qortim. E dini, vazhdoi Marko, duke filluar të rrotullohej rreth saj sikur po ekzaminonte një objekt me defekt, karateja nuk është vetëm forcë fizike. Është ndërgjegjësim për të qenë i pranishëm në moment, për të respektuar hapësirën e shenjtë ku praktikojmë artin ton. Nxënësit mbetën të palvizshëm, disa qartazi të shqetësuar, por asnjë i gatshëm të ndërpriste demonstrimin publik të pushtetit të instruktorit të tyre. Roza e njihte atë bashkëpunim të heshtur, ishte i njëjti që lejonte që padrejtësitë të ndodhnin kudo ku njerëzit me autoritet vendosnin ta ushtronin atë në mënyrë abuzive. Më thuaj, vazhdoi Marko, duke u ndalur para saj me krahët e kryqëzuar, mendoni se thjesht mund të hyni këtu, të ndërprisni stërvitjen tonë dhe të vazhdoni sikur asgjë nuk ka ndodhur. Ishte një aksident, zotëri, u përgjigj Roza, duke mbajtur zërin e ulët dhe respektues. Unë thjesht po përpiqesha të punoja pa ju penguar. Po përpiqesha të punoja, përsëriti Marko, duke theksuar fjalët sikur të ishin komike. Shikoni këto duar, tha ai, duke kapur duart e Rozës dhe duke i shfaqur ato për klasën. Shihni sa të forta janë, të shënuara nga puna fizike. Këto janë duart e dikujt që kur nuk ka zhvilluar disiplinë të vërtet mendore. Roza u përpoq t'i tërhiqte duart e saj, por Marko i mbajti fort, duke e kthyer gjestin në një demonstrim shtesë të kontrollit. Ajo ndjeu lotët e poshtërimit të fillonin të formoheshin, por luftoi kundër tyre, nuk do t'i jepte atij kënaqësinë ta shihte duke qarë. Kontakti fizik jo konsensual shtoi një shtresë edhe më shqetësuese poshtërimit.
Marko po pushtonte qëllimisht hapësirën e saj personale, duke e detyruar atë të merrte pjesë në demonstrimin e tij të pushtetit. Ishte një taktik që ai qartazi e kishte përdorur më parë, kombinimi i poshtërimit psikologjik me frikësimin fizik subtil që nuk mund të kategorizohej lehtësisht si agresion, por që ishte thellësisht shkelës. Rosa e njihte taktikën sepse kishte mbijetuar situata të ngjashme në kontekste të tjera. Kishte mbikëqyrës që përdornin inspektime si justifikim për të prekur punonjëse pa nevojë. Kishte klientë që pushtonin hapësirën personale të punonjëseve të shërbimit si mënyrë për të vendosur dominim. Gjithmonë ishte maskuar si diçka profesionale ose edukative, por qëllimi i vërtet ishte gjithmonë të vendoste se personi në pozicion autoriteti kishte të drejtë të shkelte autonominë trupore të vartësve. E dini çfarë shoh kur ju shikoj, vazhdoi Marko, zëri i tij duke marrë një ton filozofikisht të rrem. Shoh dikë që pranon mediokritetin, që kënaqet të jetojë në hije duke pastruar rrëmujen e të tjerëve. Dikë që kur nuk pati guxim të mjaftueshëm për të luftuar për diçka më të mirë. Komentet ishin si goditje të sakta me thikë, të dizajnuara për të goditur pikërisht aty ku dhemte më shumë. Marko kishte identifikuar instinktivisht pasiguritë e Rozës dhe po i përdorte ato si armë psikologjike. Ishte teknika e dikujt që kishte studiuar si të thyente shpirtin e njerëzve të tjerë, që dinte saktësisht ku të aplikonte presion emocional për të shkaktuar dëm maksimal. Rosa e dinte se duhet të largohej nga aty, të ruante atë që kishte mbetur nga dinjiteti i saj, por i duhej ajo punë, nuk mund t'i lejonte vetes një reagim emocional që do t'i kushtonte burimin e të ardhurave. Ishte llogaritja mizore që Marko po shfrytëzonte. Ai e dinte se njerëzit në situatë ekonomike të cenueshme shpesh nuk kishin zgjidhje tjetër veç se të absorbonin abuzimet në heshtje. Ndoshta, tha Marko, duke i lëshuar më në fund duart e saj, por duke vazhduar ta rrethonte si një shkaba, duhet të përpiqeni të kuptoni çfarë do të thotë fuqi e vërtetë, disiplinë e vërtetë. Po sikur të hyni në këtë tatame dhe të më tregoni çfarë jeni në gjendje të bëni? Provokimi qëndronte në ajër si një re toksike. Rosa e dinte se ishte një kurth, nëse refuzonte do të etiketohej si frikacake, nëse pranonte do të poshtërohej fizikisht para të gjithëve. Ishte një situatë pa fitore të mundshme, e ndërtuar me kujdes nga dikush që qartazi kishte përvojë në thyrjen e shpirtit të njerëzve të tjerë. Unë nuk di të luftoj, murmuroi Rosa, duke e urryer veten që dukej aq e vogël, aq e mundur. Sigurisht që nuk di, qeshi Marko, dhe disa nga nxënësit qeshën nervozisht bashk, më shumë nga shqetësimi se sa nga argëtimi. Kjo është pikërisht ajo që po përpiqem të demonstroj këtu. E shihni ndryshimin midis dikujt që i dedikon jetën e tij për sosmërisë dhe dikujt që thjesht ekziston? Ishte në këtë moment që dera e dojos u hap dhe Kaira hyri. Adoleshentja kishte dëgjuar nga jashtë për disa minuta, zemërimi i saj duke u rritur me çdo fjalë mizore që arrinte të kapte. Kur më në fund vendosi të hynte, shpreha e saj ishte një qetësi e rrezikshme që kushdo që e njihte mirë do ta njihte si shenjë e një stuje të afërt. Lëreni nënën time rehat, tha Kaira, zëri i saj duke prerë ambientin si një te i mprehë. Heshtja që pasoi ishte absolute. Marko u kthye ngadalë për të përballur të sapoardhurën, qartazi i irrituar nga ndërprerja e teatrit të tij të mizorisë. Sytë e tij përshkuan Kairën nga koka te këmbët, flok të kapur në një bisht kali praktik, uniformë shkollore ende në trup, çanta e shpinës e varur në shpatull. Për të, ajo nuk ishte veç se një adoleshente e pacip që duhej të mësonte për hierarkinë dhe respektin. Ah, tha Marko, duke transferuar vëmendjen e tij grabitqare te objektivi i ri, vajza e vogël erdhi të mbrojë mamin. Sa prekse. Kaira nuk u përgjigj menjëherë. Në vend të kësaj, sytë e saj përshkuan shpejt ambientin duke analizuar shprehjet e të pranishmëve, gjuhën e trupit të nënës së saj, qëndrimin arrogant të instruktorit. Ajo kishte mësuar nga gjyshi Pietri rëndësinë e vlerësimit të plotë të një situate para se të vepronte, dhe ajo që shite e bënte gjithnjë e më shumë të furishme. Nëna ime është një grua punëtore dhe e ndershme, tha Kaira, duke mbajtur zërin e saj të fortë pavarësisht adrenalinës që po fillonte t'i rrjedhte nëpër vena. Ajo nuk meriton të trajtohet në këtë mënyrë. Marko qeshi, një zë vërtet argëtues tani. Shikoni, njerëz. Tani kemi dy. Ndoshta mund t'i mësoni nënës suaj për guximin, pasi qartazi ajo nuk e ka mësuar vetë. Provokimi ishte i qëllimshëm dhe mizor, i dizajnuar për të poshtëruar Rozën edhe më shumë përmes vajzës së saj.
Kaira ndjeu diçka të nxehtë dhe të rrezikshme t'i ngjitej në gjoks, e njëjta ndjesi që gjyshi Pietri e kishte mësuar ta njihte dhe kontrollonte gjatë viteve të stërvitjes së saj të fshehtë. Pietri nuk I kishte treguar kurrë Rozës për mësimet që I jepte Kairës të dielave. Pas drekës tradicionale, ndërsa Roza pushonte duke parë telenovelat e saj, gjyshi dhe mbesa shkonin në obor ku ai kishte ngritur një dojë të vogël të improvizuar. Aty, për vite me radhë, ai kishte transmetuar jo vetëm teknika karateje, por një filozofi të plotë se kur dhe si të përdorte forcën. Arti I vërtet marcial, thoshte gjithmonë Pietri, nuk është të fitosh luftëra, por t'i shmangësh ato. Kur nuk mund t'i shmangim, duhet t'i përfundojmë shpejt dhe me sa më pak dëm të nevojshëm. Kaira kishte mësuar për frymëmarrjen, meditimin, analizën e kundërshtarëve dhe, kryesisht, për kontrollin emocional. Pietri e kishte mësuar se zemërimi ishte si zjarri, mund të ishte një mjet I dobishëm nëse kontrollohej, por do të shkatëronte gjithçka nëse lejohej të digjej lirshëm. Po sikur kështu, tha Marko, qartazi I emocionuar nga mundësia e re e demonstrimit, nëse arrin të më prekësh, vetëm të më prekësh, unë I kërkoj falje nënës suaj dhe të dyja mund të largoheni nga këtu me dinitet. Por nëse unë arrit ju rrëzoj, të dyja largoheni të turpëruara dhe unë nuk dua t'ju shoh më kurrë këtu. Sfida qëndronte në ajër si një dënim. Roza menjëherë u përpoq të ndërhynte, Kaira, le të shkojmë. Nuk kemi pse kalojmë nëpër këtë. Por Kaira po shikonte drejt për drejt në sytë e Markos dhe kishte diçka në shprehjen e saj që e bënte atë të ndiej papritur më pak I sigurt. Nuk ishte frikë ajo që ai shite aty, ishte një vlerësim I ftohtë dhe I llogaritur, sikur ajo po e matete atë për diçka shumë specifike. Mirë, tha Kaira më në fund, zëri I saj çuditërisht I qetë. Pranoj. Roza u përpoq të protestonte përsëri, por Kaira u afrua dhe I pëshpëriti në vesh, më beso, mama. Gjyshi më ka mësuar disa gjëra. Për herë të parë, Roza kuptoi se kishte shtresat e vajza e saj që ajo nuk I njihte plotësisht. Kishte një besim në qëndrimin e Kairës që nuk vinte nga guximi adoleshent, por nga diçka shumë më e thellë dhe e stërvitur. Marko qeshi përsëri, por këtë herë kishte një notë pasigurie në zërin e tij. Diçka në qëndrimin e adoleshentes po e bënte atë paksa të shqetësuar, megjithse ai nuk mund të identifikonte saktësisht se çfarë. Shumë mirë, tha ai, duke bërë me dorë drejt qendrës së tatames. Le të shohim se çfarë është bërë vajza e vogël. Kaira hoqi atletet e saj qetësisht dhe hyri në tatame zbathur. Nuk kishte nxitim në lëvizjet e saj, asnjë ankth të dukshëm. Në vend të kësaj, ajo u pozicionua në qendër dhe mori një qëndrim që për sy të patrajnuar, duke I relaksuar dhe I papërgatitur. Por kushto që kuptonte artet marciale do të kishte njohur shpërndarjen perfekte të peshës, përgatitjen delikate të muskujve, frymëmarrjen e kontrolluar të dikujt që kishte praktikuar mijëra herë. Nxënësit u afruan në skajet e tatames, duke formuar një rreth të parregull. Disa dukeshin vërtet të shqetësuar për atë që ishte gati të ndodhte, të tjerë kureshtar të shihnin se si do të zgjidhej situata. Roza mbeti ku ishte, me duart shtrënguar në grushta, e ndarë midis krenarisë për vlerën e vajzës së saj dhe të merit për atë që Marko mund t'i bënte asaj. Marko mori një qëndrim luftimi të egzageruar, qartazi I projektuar më shumë për të impresionuar audiencën sesa për efektivitet real. Ai kishte kaluar vite duke zhvilluar një imazh të pathyeshmërisë në atë dojo dhe nuk mund të lejonte që një adoleshente të kërcënonte reputacionin e tij, edhe nëse privatisht fillonte të dyshonte se e kishte nënvlerësuar situatën. Kaira, nga ana e saj, mbetej në një qëndrim në dukje të rastësishëm, por sytë e saj nuk largoheshin nga qendra e gjoksit të Markos, pikërisht siç I kishte mësuar Pietri. Mos e shiko kurrë kundërshtarin në sy gjatë luftimit, thoshte ai gjithmonë. Sytë gënjejnë, por qendra e trupit zbulon të gjitha qëllimet. Shansi I fundit për të hequr dorë, ofroi Marko, zëri I tij I ngarkuar me shqetësim të rrem. Nuk dua të lëndoj një fëmijë. Kaira nuk u përgjigj. Në vend të kësaj, ajo mbylli sytë për një moment të shkurtër, duke kryer teknikën e frymëmarrjes që Pietri I kishte mësuar për të qetësuar mendjen para situatave të konfliktit. Kur I hapi përsëri, kishte një qetësi të rrezikshme në shprehjen e saj që bëri që disa nga vëzhguesit të shkëmbenin vështrime nervoze. Sulmi I parë I Markos ishte një shkelm frontal bazik, I ekzekutuar me forcë të panevojshme, ai qartazi priste ta përfundonte përballjen shpejt dhe në mënyrë dramatike. Por kur këmba e tij arriti në vendin ku ishte Kaira, ajo thjesht nuk ishte më aty. Ajo kishte lëvizur vetëm sa duhej për të shmangur goditjen, një lëvizje minimale dhe efikase që e vendoste atë në një pozicion pak më të mirë.
Marko hezitoi për një fraksion sekonde, i habitur. Ai kishte pritur që ajo të përpiqej të bllokonte ose të goditej, nuk kishte menduar se ajo mund të kishte aftësinë të lexonte dhe të shmangte sulmet e tij me aq lehtësi. Sulmi i dytë ishte një kombinim grushtash, më i përpunuar dhe i ekzekutuar me qëllim të sinqert për t'u lidhur. Marko po fillonte ta merrte seriozisht situatën dhe teknika e tij u përmirësua ndjeshëm. Por përsëri, Kaira nuk ishte aty ku ai priste që të ishte kur goditjet arritën në destinacionin e tyre. Ajo nuk po shmangte vetëm, po studionte. Çdo lëvizje e Markos zbulonte informacione, ai favorizonte anën e tij të djathtë, telegrafonte sulmet e tij përmes një tensioni në shpatullën e majtë, dhe frymëmarrja e tij tregonte se po shpenzonte më shumë energji se sa duhej. Pietri e kishte mësuar të lexonte kundërshtarët si libra të hapur, dhe Marko po zbulonte të gjitha kapitujt e tij. Ndalose i kuri, bërtiti Marko, frustrimi duke filluar t'i ngjyroste zërin. Poshtërimi i mosarritjes për të prekur një adoleshente para nxënësve të tij po fillonte të ndikonte në vetkontrollin e tij. Ishte pikërisht ajo që Kaira po priste. Pietri gjithmonë e kishte paralajmëruar se kundërshtarët e zemëruar bëjnë gabime, dhe ajo mund të shihte disiplinën e Markos duke filluar të shpërbëhej. Sekuenca e tij e ardhshme e sulmeve do të ishte më e egër, më pak e kontrolluar dhe rrjedhimisht më e parashikueshme. Kur Marko u hodh me një kombinim të furishëm grushtash dhe shkelmash, Kaira më në fund veproi. Në vend që thjesht të shmangte, ajo lëvizi brenda mbrojtjes së tij, duke shfrytëzuar një moment ku ai ishte i çekuilibruar nga agresiviteti i tij. Grushti i saj gjeti pleksusin solar të Markos me saktësi kirurgjikale, jo me forcë brutale, por me kohën e përsosur që e kthen një goditje të thjeshtë në një armë shkatëruese efektive. Efekti ishte i menjëhershëm dhe total. Marko ngriu në mes të lëvizjes, sytë e tij të zgurdulluar nga shoku dhe dhimbja. Për një moment që duke i përjetshëm, ai mbeti pezull në atë pozicion të pamundur, sikur koha të kishte ndalur. Pastaj, ngadalë, këmbët e tij dështuan dhe ai ra në gjunjë në tatame, duke luftuar për të rimarrë frymën. Heshtja që pasoi ishte absolute. 15 palë sy shikonin skenën me mosbesim, sikur të dëshmonin diçka që sfidonte ligjet e fizikës. Adoleshentja që kishte hyrë aty minuta më parë tani qëndronte në këmbë, pa asnjë gërvishtje, ndërsa instruktori i frikshëm kryesor luftonte për të rimarrë frymën në këmbët e saj. Kaira nuk shfaqte kënaqësi apo krenari për fitoren. Në vend të kësaj, kishte një trishtim të thellë në sytë e saj, e njëjta shprehje që merrte Pietri kur shpjegonte se artistët e vërtet marcial nuk festojnë kurrë nevojën për të përdorur dhunën, edhe kur ajo është e justifikuar. Dëshiron dikush tjetër të mësoj diçka sonte, pyeti Kaira, zëri i saj duke mbajtur të njëjtën qetësi të rrezikshme si më parë. Pyetja jehoi në përdojo të qetë, por askush nuk lëvizi apo u përgjigj. Roza vrapoi të përqafonte vajzën e saj, në shok total me atë që kishte dëshmuar. Duart e saj dridheshin kur prekën shpatullat e Kairës, duke kontrolluar nëse ajo ishte vërtet e padëmtuar. Si ti ku i mësove? Filloi të murmuroj, por fjalët i munguan para madhësisë së asaj që kishte ndodhur. Gjyshi, pëshpëriti Kaira, dhe zëri i saj dridhej për herë të parë. Gjyshi më mësoi. Por mendoj se theva premtimin tim ndaj tij. Premtimi për të cilin ajo i referoi ishte i shenjtë mes tyre, të mos përdorte kurrë atë që mësoi nga zemërimi apo krenaria, vetëm në mbrojtje të vetes ose të tjerëve kur nuk kishte alternativë. Pietri kishte qenë shumë i qartë për përgjegjësinë që vinte me njohuritë marciale, dhe Kaira tani po pyeste veten nëse kishte vepruar me drejtësi apo me emocion. Marko më në fund arriti të ngrihej, fytyra e tij një mask poshtërimi dhe zemërimi të fshehur keq. Humbja para nxënësve të tij kishte shkatëruar vite të ndërtimit të kujdesshëm të imazhit dhe autoritetit. Sytë e tij përshkuan fytyrat e vëzhguesve, duke kërkuar shenja besnikërie apo të paktën simpatie, por gjeti vetëm shprehje me kujdes neutrale. Kjo nuk ka mbaruar, arriti të thoshte më në fund, zëri i tij i ngjirur nga vështirësia në frymëmarrje. Ju nuk e dini me kë po ngatëroheni. Kaira e shikoi drejt për herë të parë gjatë gjithë takimin. Mos e kërcëno më nënën time, tha thjesht. Ajo është një grua e ndershme që punon fort për të mbajtur familjen tonë. Nëse keni probleme me jetën tuaj, zgjidhini ato pa i shkarkuar te njerëz të pafajshëm. Qortimi u dha me një dinitet që kontrastonte në mënyrë drastike me poshtërimin publik që Marko kishte tentuar të shkaktonte minuta më parë. Disa nga nxënësit shkëmbyen vështrime domethënëse, ishte e qartë se dinamika e pushtetit në atë dojo ishte ndryshuar përgjithmonë.
Roza mori materialet e saj të pastrimit me duar ende të dridhura. Kaira, le të shkojmë. Nuk kemi pse qëndrojmë këtu as një minutë më shumë. Por para se të largoheshin, një nga nxënësit më të rinj, një djalë rreth të 20-tave i quajtur Luka, u afrua me ndrojtje. Më falni, tha ai, duke ju drejtuar Kairës. Unë doja të thoja se ajo që bëre ishte e pabesueshme. Dhe se më vjen shumë keq për mënyrën si u trajtuan. Ishte një thyrje e bashkëpunimit të heshtur që kishte lejuar poshtërimin fillestar, një akt guximi moral që nuk kaloi pa u vënë re nga të tjerët të pranishëm. Disa nga nxënësit më të vjetër dukeshin të shqetësuar nga ndryshimi në status quo, por të tjerët tundën kokën diskretisht në shenjë miratimi. Faleminderit, u përgjigj Kaira. Por shpresoj që ju të mësoni se fuqia e vërtet nuk qëndron në poshtërimin e atyre që i konsiderojmë më të dobët. Ajo qëndron në mbrojtjen e atyre që kanë nevojë dhe në respektimin e dinjitetit të gjithë njerëzve. Marko vëzhgoi ndërveprimin me një shprehje që përziente furinë dhe diçka shumë më të rrezikshme, një dëshirë për hakmarrje që shkonte përtej thjesht çështjes së krenarisë së lënduar. Adoleshentja jo vetëm që e kishte mundur fizikisht, por kishte ekspozuar gabimet e tij morale para njerëzve, admirimin e të cilëve ai e konsideronte thelbësor për identitetin e tij. Nëna dhe vajza më në fund u larguan nga dojo, duke ecur në heshtje nëpër rrugët e errëta të kryeqytetit. Roza ende po procesonte atë që kishte dëshmuar, duke u përpjekur të pajtonte imazhin e vajzës së saj adoleshente me luftëtaren kompetente që kishte dalë atë natë. Pse nuk më ke treguar kurrë për stërvitjen me gjyshin tënd? Pyeti më në fund. Sepse ai më bëri të premtoja se do të ishte sekreti ynë, u përgjigj Kaira. Ai tha se ti shqetësoheshe shumë për gjithçka dhe nuk donte të shtoja edhe një gjë tjetër në listën tënde të shqetësimeve. Përveç kësaj, ai shpresonte që unë të mos kisha kurrë nevojë të përdorja atë që mësova. Ato ecën edhe disa bloqe para se Roza të fliste përsëri. Mendon se bëre gjën e duhur? Kaira e shqyrtoi pyetjen me kujdes. Gjyshi gjithmonë thoshte se dhuna duhet të jetë zgjidhja e fundit, e përdorur vetëm kur të gjitha opsionet e tjera janë shtëruar. Unë u përpoqa të përdorja fjalët së pari, por ai burr nuk do të ndalonte. Ai po ushqehej me poshtërimin dhe do të vazhdonte derisa të shkatëronte plotësisht dinjitetin tënd. Dhe mendon se do të mbaroj këtu? Pyeti Roza, një notë shqetësimi i sinqert në zërin e saj. Ishte një pyetje profetike. Kaira shikoi pas, drejt dojos që tani ishte zhdukur në distancë dhe në hije, dhe ndiu një të dridhur parandjenjeje. Kishte diçka në sytë e Markos në fund të asaj nate që sugjeronte se situata ishte larg të qenit e zgjidhur. Nuk e di, pranoi më në fund. Por nëse ai provon diçka, ne do të jemi të përgatitura. Ajo që asnjëra prej tyre nuk e dinte ishte se Marko tashmë po formulonte një plan hakmarrjeje që nuk do të përfshinte luftë fizike. Ai kishte mësuar se kjo nuk ishte një arenë ku mund të fitonte. Në vend të kësaj, ai do të përdorte mjete që i konsideronte shumë më shkatëruese, ndikimin social, thashethemet shkatëruese dhe aftësinë sistematike për të shkatëruar reputacionin dhe mjetet e jetesës së kundërshtarëve të tij. Betejë e vërtet sapo kishte filluar dhe do të zhvillohej në një fushë ku aftësitë marciale të Kairës do të ishin plotësisht të padobishme. 3 ditë pas incidentit në dojo, Roza mori një telefonat që do të ndryshonte në mënyrë drastike rrjedhën e shqetësimeve të saj. Ishte nga mbikëqyrësia e zyrës ku punonte në mëngjes, Anjeza Murati, një grua që gjithmonë e kishte trajtuar me respekt profesional. Roza, duhet të flas me ty urgjentisht, tha Anjeza, zëri i saj i ngarkuar me një shqetësim që Roza nuk e kishte dëgjuar kurrë më parë. Mund të vish këtu sot pas dite? Toni i telefonatës i la Rozës një nyje në stomak. Anjeza nuk e kishte thirrur kurrë për biseda urgjente, 8 muajt e saj të punës aty ishin shënuar nga kompetenca e qetë dhe njohja diskrete e vlerës së saj si punonjëse. Ajo mbërriti në zyrë 2 orë para orarit të saj normal, duke gjetur Anjezën duke pritur në një sallë takimesh me një shprehje të zymë. Ulu, Roza, tha Anjeza, duke bërë me dorë drejt një karrige. Kam marrë disa telefonata informacione për ty që më kanë shqetësuar shumë. Çfarë lloj informacioni? Pyeti Roza, megjithse një pjesë e saj tashmë e dinte përgjigjen. Anjeza hezitoi, qartazi e shqetësuar. Dikush më ka kontaktuar duke pretenduar se ti ke përfshirje në situata të dhunshme. Se ti dhe vajza jote keni sulmuar një profesor të arteve marciale të respektuar, se ju mund të paraqisni rrezik për sigurinë e ambientit të punës. Gjaku i Rozës u fto. Anjeza, kjo nuk është e vërtetë.
Kishte një keqkuptim në vendin ku punoi natën, por personi që telefonoi dukej se kishte detaje shumë specifike, ndërhyri Anjeza. Tha se vajza jote sulmoi një instruktor me përvojë se ju keni histori sjelljeje agresive dhe të paqëndrueshme. Roza e kupton që duhet të marrë parasysh sigurinë e të gjithë punonjësve këtu. Roza e kuptoi menjëherë se çfarë po ndodhte. Marko kishte filluar një fushat sistematike për të shkatëruar reputacionin e saj profesional, duke shpërndar versione të shtrembëruara të ngjarjeve të asaj nate. Ishte një hakmarrje e llogariturve mizore, e drejtuar jo vetëm kundër saj, por kundër aftësisë së saj për të mbajtur familjen. Anjeza, të lutem, më lër të shpjegoj çfarë ndodhi vërtet, filloi Roza, por mund të shihte nga shpreha e mbikëqyrëses se fara e dyshimit tashmë ishte mbjellë dhe po mbinte shpejt. Roza, unë gjithmonë e kam pëlqyer punën tënde, tha Anjeza, dhe kishte trishtim të sinqert në zërin e saj. Por nuk mund të injoroj pretendime serioze për sjellje të dhunshme. Do të duhet të vë në leje administrative ndërsa hetojmë këto akuza. Ishte pikërisht ajo që Marko kishte llogaritur. Ai e dinte se nuk kishte nevojë të provonte asgjë, vetëm të krijonte dyshim të mjaftueshëm që punëdhënësit e kujdesshëm të preferonin të shmangnin rreziqet potenciale. Roza doli nga zyra në gjendje shoku, duke kuptuar se po përballej me një lloj lufte për të cilën nuk kishte asnjë përgatitje. Telefonata tjetër erdhi ditën tjetër. Pronari i lavanderisë ku Roza punonte 3 herë në javë si hekurishte ishte i drejt për drejt. Roza, kam marrë informacione shumë shqetësuese për ty dhe vajzën tënde. Nuk mund të mbajmë më këtu. E njëjta histori, të njëjtat detaje të shtrembëruara, i njëjti shkatërim i llogaritur. Marko po vepronte në mënyrë metodike, duke kontaktuar secilin prej punëdhënësve të Rozës dhe duke mbjellë farafrike dhe mosbesimi. Ishte një strategji mizore por efikase. Ai e dinte se shumica e njerëzve preferonin të shmangnin komplikimet sesa të hetonin të vërtetën. Brenda një jave, Roza kishte humbur 2 nga 3 punët e saj. Faturat filluan të grumbulloheshin në tavolinën e kuzhinës si ushtar të një ushtrie pushtuese. Paratë që ajo kishte arritur t'i kursente ngadalë gjatë muajve avulluan në çështje ditësh, të përdorura për të blerë kohë kundër kreditorëve gjithnjë e më të paduruar. Kaira vëzhgonte nënën e saj duke u dobësuar në mpeshën e presionit financiar dhe emocional. Roza kishte qenë gjithmonë një grua e fortë, e qëndrueshme përballë vështirësive të jetës, por kjo fushat sistematike shkatërimi po gërryente besimin e saj në një mënyrë që Kaira nuk e kishte parë kurrë më parë. Mama, tha Kaira një mëngjes, duke gjetur Rozën ulur në tavolinën e kuzhinës të rrethuar nga fatura të prapambetura, duhet të bëjmë diçka për këtë. Çfarë mund të bëjmë? U përgjigj Roza, zëri i saj i privuar nga energjia që zakonisht e karakterizonte. Ai po shpërndan gënjeshtra për ne dhe njerëzit besojnë sepse ai duket i respektueshëm, sepse ka pozicion social. Kush do të besojë një pastruese dhe vajzën e saj adoleshente kundër një instruktori të njohur? Ishte pikërisht dëshpërimi që Marko kishte llogaritur të provokonte. Ai e dinte se shumica e njerëzve në situatë të cenueshme thjesht do të pranonin humbjen kur përballeshin me kundërshtar që kishin më shumë burime dhe ndikim social. Por ai kishte nënvlerësuar thelbësisht karakterin e të 2 grave që kishte zgjedhur si shënjestër. Persekutimi sistematik që Marko kishte filluar nuk ishte vetëm mizor, ishte gjithashtu jashtëzakonisht i planifikuar mirë. Ai kishte dedikuar kohë të konsiderueshme duke studiuar modelet e punës së Rozës, duke identifikuar punëdhënësit e saj dhe duke zhvilluar strategji specifike për çdo kontekst. Ishte sjellja e dikujt që kishte përvojë të konsiderueshme në fushata shkatërimi personal. Kaira kaloi atë natë pa gjumë, duke reflektuar mbi gjithçka që Pietri I kishte mësuar ndër vite. Mësimet nuk kishin qenë vetëm për teknikat e luftimit, kishin qenë për strategjinë, për si të analizoheshin probleme komplekse dhe të gjendeshin zgjidhje jo të dukshme. Nëse dikush të sulmon aty ku je I fortë, thoshte gjithmonë Pietri, zhvendose betejën aty ku ata janë të dobët. Nëse ata zgjedhin fushën e betejës, detyroi të luftojnë në kushtet e tua. Të nesërmen në mëngjes, Kaira I paraqiti një plan nënës së saj. Do të dokumentojmë gjithçka që ai po bën. Do të mbledhim prova se kjo është një fushat hakmarrjeje sistematike. Dhe pastaj do ta ekspozojmë publikisht në të njëjtën mënyrë që ai po përpiqet të na shkatërrojë. Roza shikoi vajzën e saj me një përzierje admirimi dhe shqetësimi. Kaira, ai ka më shumë burime se ne, më shumë lidhje. Si mund të konkurrojmë me këtë?
Sepse ai bëri një gabim thelbësor, u përgjigj Kaira, sytë e saj duke shkëlqyer me një vendosmëri që i ngjante Pietrit në momentet e tij më të mira. Ai supozoi se ne jemi viktima pasive, që do të pranojmë shkatërimin në heshtje. Por gjyshi më mësoi se fuqia e vërtet nganjëherë do të thotë të ndryshosh rregullat e lojës. Plani që Kaira po formulonte ishte i guximshëm dhe kërkonte durim, por gjithashtu shfrytëzonte taktikat e Marcos kundër tij. Nëse ai donte të përdorte rrjetet sociale dhe ndikimin për të shkatëruar reputacionet, ajo do t'i jepte një demonstrim se si këto mjete mund të përdoren nga njerëz me të vërtetën e sinqertë në anën e tyre. Hapi i parë ishte të kontaktonte Lukën, nxënësin e ri që i ishte afruar pas incidentit në Dojo. Kur Kaira e telefonoi duke i shpjeguar se kishin nevojë për ndihmë për të dokumentuar fushatën e përsekutimit, ai nuk hezitoi të ofronte ndihmë. E pash çfarë ndodhi atë natë, tha Luka gjatë një takimi diskret në një kafene pranë shkollës së Kairës. Dhe kam dëgjuar Markon duke folur për ju në Dojo. Ai është i fiksuar. Flet për të dhënë një mësim dhe të treguar pasojat. Është e qartë se kjo është hakmarrje personale, jo shqetësim i lishëm për sigurinë. Luka zbuloi se disa nxënës ishin të shqetësuar me sjelljen e Marcos që nga ajo natë. Mënyra si ai kishte tentuar të poshtëronte Rozën, e ndjekur nga humbja poshtëruese, kishte ekspozuar aspekte të karakterit të tij që shumë nxënës i kishin gjetur shqetësuese. Disa tashmë po konsideronin të kërkonin një Dojo tjetër. Ai humbi shumë nga autoriteti moral që kishte, shpjegoi Luka. Nxënësit më të vjetër po shtiren sikur asgjë nuk ka ndryshuar, por të gjithë e dinë se diçka thelbësore u thye atë natë. Dhe tani, duke parë si po ju persekuton disa prej nesh, po pyesin se çfarë lloj personi po ndiqnim vërtet. Ishte pikërisht informacioni që Kaira i duhej. Marko nuk po operonte nga një pozicion force, ai po vepronte nga dobësia dhe dëshpërimi, duke u përpjekur të rimarrë një autoritet që ishte komprometuar në mënyrë të pakthyeshme. Kjo u jepte atyre avantazhe strategjike që mund t'i shfrytëzonin. Hapi i dytë ishte më i rrezikshëm, dokumentimi aktiv i fushatës së përsekutimit. Roza filloi të regjistronte të gjitha telefonatat nga punëdhënësit potencial, duke krijuar një dosje provash të koordinimit sistematik të sulmeve kundër reputacionit të saj. Kaira përdori aftësitë e saj me teknologjinë për të gjurmuar aktivitetet online të Marcos, duke zbuluar modele në lëvizjet e tij që zbulonin natyrën e llogaritur të hakmarrjes së tij. Më zbuluese ishte kur arritën të dokumentonin Markon duke vizituar fizikisht vendet e punës së Rozës. Luka, duke ndjekur udhëzimet e kujdesshme të Kairës, filloi të ndiqte diskretisht Markon gjatë disa prej shëtitjeve të tij në qytet. Imazhet që ai kapi tregonin qartazi instruktorin duke qëndruar për periudha të gjata para institucioneve ku Roza punonte, nganjëherë duke bërë telefonata ndërsa vëzhgonte ndërtesat. Ai po sillet si një ndjekës, murmuroi Roza kur pa foto. Kjo nuk është normale. Kjo është obsesion. Pikërisht, u përgjigj Kaira. Dhe kur tua tregojmë këtë njerëzve të duhur, do të jetë e qartë kush po thotë të vërtetën dhe kush po gënjen. Ajo që ata nuk dinin ishte se Marko kishte kuptuar se po vëzhgohej. Paranoja e tij në rritje po e çonte drejt sjelljeve edhe më të çrregullta, por gjithashtu po e bënte më të rrezikshëm. Ai kishte filluar të kuptonte se i kishte nënvlerësuar kundërshtarët e tij, dhe kjo po e bënte aq të dëshpëruar sa të konsideronte për shkallëzime që mund të bëheshin vërtet kërcënuese. 2 javë pasi kishin filluar të mbledhin prova, Kaira kishte në dorë një dosje të detajuar që pikturonte një tablo të pakundërshtueshme të fushatës së hakmarrjes së Marcos. Fotografi, regjistrime audio, orare dhe vendodhje, gjithçka e dokumentuar me përpikëri me saktësinë që Pietri i kishte mësuar të aplikonte në çdo projekt të rëndësishëm. Strategjia përfundimtare ishte frymëzuar nga një vëzhgim i rastësishëm i Pietrit gjatë një prej vizitave të tij të dielave. Ai kishte komentuar se si brezat e rinj kishin mjete komunikimi që mund ta bënin të vërtetën më të fuqishme se ndikimi tradicional, nëse përdoren me mençuri dhe përgjegjësi. Rrjeti social i lagjes, shpjegoi Kaira për Rozën një pasdite të shtunë. Është aty ku komunikojnë të gjithë tregtarët, banorët dhe profesionistët e rajonit. Nëse postojmë historinë tonë aty me të gjitha provat, do të jetë e pamundur për Markon të kontrollojë narrativën. Roza hezitoi. Ideja e ekspozimit publik të problemeve të saj personale shkonte kundër të gjitha instinkteve të saj të privatësisë dhe diskrecionit. Por faturat vazhdonin të vinin, parat po mbaronin dhe presioni psikologjik i përsekutimit të vazhdueshëm po fillonte të ndikonte në shëndetin e saj fizik.
Po sikur njerëzit të mos na besojnë, pyeti Roza. Po sikur ai të arrijë ta bëj të duket sikur po gënjem? Atëherë do të tregojmë provat një nga një, u përgjigj Kaira me besim të qetë. Mama, e vërteta është aleatja jon këtu. Ai po mbështetet në tendencën tonë për të pranuar padrejtësitë në heshtje. Por nëse i detyrojmë të gjitha në dritën publike, gënjeshtrat e tij nuk do t'i mbijetojnë shqyrtimin. Të dielën në mbrëmje, Kaira krijoi me kujdes postimin e saj. Në vend të një sulmi emocional kundër Markos, ajo shkroi një rrëfim faktik dhe të qetë të ngjarjeve, duke filluar me incidentin në Dojo dhe duke dokumentuar metodikisht fushatën e hakmarrjes që pasoi. Toni ishte respektues por i vendosur, duke paraqitur prova pa sensacionalizëm. Emri im është Kaira, fillonte postimi. Nëna ime, Roza, punon fort për të mbajtur familjen tonë. 2 javë më parë, ajo u poshtërua padrejtësisht në vendin e saj të punës nga dikush në pozicion autoriteti. Kur u përpoqja ta mbroja, situata u përshkallëzua. Që atëherë, ne jemi persekutuar sistematikisht përmes një fushate të koordinuar për të shkatëruar reputacionin dhe mjetet e jetesës së nënës sime. Postimi vazhdonte me detaje specifike, data, orare dhe prova fotografike. Kaira kishte qenë e kujdesshme të mos bënte akuza që nuk mund t'i provonte, por faktet flisnin vetë. Imazhet e Markos duke qëndruar para vendeve të punës së Rozës, regjistrimet e telefonatave të bëra në orare që përkonin me vizitat e tij, modeli kohor i pushimeve nga puna, gjithçka ndërtonte një rast të pakundërshtueshëm. Nuk po e postoj këtë për hakmarrje, përfundonte Kaira. Po e postoj sepse besoj se komuniteti ynë meriton të di kur dikush në pozicion autoriteti e përdor atë pozicion për të persekutuar njerëz të cenueshëm. Kam prova shtesë që mund t'i ndaj nëse është e nevojshme. Ne nuk kërkojmë konflikt, ne kërkojmë vetëm mundësinë për të jetuar dhe punuar në paqe. Kaira përfshiu një etiketim të drejtpërdrejtë për Markon, duke e detyruar atë të njoftojë për postimin. Ishte një lëvizje psikologjike e llogaritur, ai do të përballej publikisht me prova të sjelljes së tij dhe do të duhej të zgjidhte midis pranimit të fajit, mohimit me gënjeshtra që mund të refutoheshin lehtësisht, ose të qëndronte në heshtje dhe të dukej fajtor. Përgjigja e komunitetit ishte e menjëhershme dhe befasuese në intensitetin e saj. Brenda 2 orësh, postimi kishte marrë 10 komente mbështetëse. Disa njerëz ndan përvoja të ngjashme me Markon, duke zbuluar një model sjelljeje abuzive që shtrihej shumë përtej incidentit me Rozën dhe Kairën. Një mësuese nga rajoni komentoi: "Ky burr u përpoq të friksonte vajzën time kur ajo refuzoi të regjistrohej në mësimet e tij private të shtrenjta." Tani kuptoi se nuk ishte një rast i izoluar. Një tregtar lokal shtoi: "Ai erdhi në biznesin tim duke bërë kërcënime të fshehta për njerëz të rrezikshëm në lagje." Tani shoh se po i referohej Rozës, e cila është një nga njerëzit më punëtor dhe të ndershëm që njoh. Por përgjigja më domethënëse erdhi nga vetë Marko. Siç kishte parashikuar Kaira, ai nuk mund t'i rezistonte të përgjigjej publikisht. Përgjigja e tij ishte pikërisht gabimi që ajo kishte pritur që ai të bënte. "Kjo është një shpifje e plotë", shkroi ai. "Kjo familje ka histori sjelljeje të dhunshme dhe të paqëndrueshme. Vajza më sulmoi pa provokim në dojon tim. Çdo hetim i lëvizjeve apo veprimeve të mia është absurd, unë nuk kam qenë kurrë në asnjë nga vendet e përmendura." Ishte një mohim absolut dhe lehtësisht i refuzueshëm. Kaira kishte pritur pikërisht këtë reagim, Marko ishte aq i mësuar të operonte pa pasoja sa nuk mund t'i rezistonte të dyfishonte bastin edhe kur përballej me prova kundërshtuese. Përgjigja e Kairës ishte shkatërimisht e thjeshtë. Ajo postoi serinë e parë të fotografive që tregonin Markon qartazi të dukshëm para zyrës kur Roza punonte, me vulë kohore të detajuar dhe gjeolokalizim. Prova e parë e postuar. Kam 14 fotografi shtesë dhe 6 regjistrime audio. Duhet të vazhdoj? Efekti ishte shpërthyes. Gënjeshtra e dukshme dhe lehtësisht e provueshme shkatërroi menjëherë çdo besueshmëri që Marko mund të kishte ende. Komentet u shumë fishuan, me njerëz që shprehnin shok dhe indinjat jo vetëm për persekutimin origjinal, por për tentativën e paturpshme për të gënjur kur përballej me prova fotografike. Anjeza Murati, mbikëqyrësja që kishte vënë Rozën në leje, komentoi publikisht: "Roza, pasi pash këto prova, do të doja të flas me ty menjëherë për kthimin tënd në punë. Qartazi, jemi mashtruar për natyrën e kësaj situate.
Pronari i lavanderisë vazhdoi me një koment të ngjashëm, duke ofruar jo vetëm kthimin e Rozës në punë, por edhe falje formale për mënyrën si ishte trajtuar. Punëdhënës të tjerë nga rajoni filluan të ofronin punë, të impresionuar si nga padrejtësia që kishte vuajtur, ashtu edhe nga mënyra inteligjente dhe dinjitoze me të cilën ishte përgjigjur. Por momenti më i kënaqshëm erdhi kur Luka postoi një koment të gjatë duke detajuar atë që kishte dëshmuar në dojo atë natë fatale. Përshkrimi i tij i poshtërimit sistematik që Marko kishte tentuar të shkaktonte Rozës, i ndjekur nga përshkrimi respektues por i qartë i kompetencës marciale të Kairës, siguroi kontekst thelbësor që transformoi plotësisht narrativën. Kaira nuk e sulmoi Markon pa provokim, shkroi Luka. Ajo mbrojti nënën e saj nga një poshtërim publik mizor dhe i panevojshëm. Dhe kur Marko e sfidoi për një luftë, ajo u përpoq të refuzonte. Ishte ai që insistoi dhe ajo thjesht demonstroi se e kishte nënvlerësuar plotësisht situatën. Në këtë pikë, postimi origjinal ishte shpërndar qindra herë. Marko u përpoq të fshinte komentet e tij, por shumë njerëz tashmë kishin bërë kapje ekrani. Reputacioni i tij në komunitet ishte shkatëruar plotësisht dhe efekti filloi të përhapet përtej lagjes. Ish nxënës të dojos filluan të ndajnë përvojat e tyre me sjelljen problematike të Markos. U shfaq një model frikësimi, favorizimi bazuar në pagesën e mësimeve private të shtrenjta dhe përdorimi i pozicionit të tij të autoritetit për të poshtëruar studentët që vinin në dyshim metodat e tij. Unë ndalova së frekuentuari dojon sepse ai vazhdimisht më bënte të ndihesha e papërshtatshme, komentoi një ish nxënëse. Tani kuptoj se nuk ishte për teknikën time, ishte për pushtet dhe kontroll. Viktor, një instruktor i një dojo tjetër në rajon, ofroi një perspektivë profesionale shkatëruese. Sjellja e përshkruar këtu përfaqëson gjithçka që është në kundërshtim me filozofinë e arteve marciale. Mjeshtrit e vërtet mbrojnë dhe lartësojnë studentët dhe komunitetet e tyre. Ata nuk i persekutojnë apo frikësojnë. Brenda 48 orëve, Marko kishte kaluar nga një pozicion autoriteti i respektuar në një i përjashtuar social. Dojo e tij filloi të humbiste nxënës në masë, jo vetëm për shkak të ekspozimit publik, por sepse e vërteta mbi karakterin e tij kishte dalë më në fund në dritë në një mënyrë që nuk mund të mohojë apo shtrembërohej. Goditja përfundimtare erdhi kur shoqata lokale e arteve marciale njoftoi se po hapte një hetim formal mbi sjelljen e Markos. Provat dokumentare që Kaira kishte mbledhur po përdoren jo vetëm për të rivendosur reputacionin e familjes së saj, por për të mbrojtur objektiva të tjerë potencial nga sjellje grabitqare të ngjashme. Roza vëzhgonte zhvillimin e ngjarjeve me një përzierje lehtësimi, mirënjohjeje dhe mosbesimi. Brenda një jave, ajo kishte kaluar nga viktimë e dëshpëruar në heroin komunitare. Punët që kishte humbur u ofruan përsëri me kushte më të mira, dhe punëdhënës të rinj u shfaqën duke ofruar mundësi që ajo kur nuk i kishte konsideruar të arritshme. Si e dije se do të funksiononte, pyeti Roza Kairën një natë, ndërsa organizonin ofertat e punës që kishin ardhur gjatë ditës. Gjyshi më mësoi se e vërteta është si uji, u përgjigj Kaira. Mund të pengohet përkohësisht, por përfundimisht gjithmonë gjen rrugën e saj. Marko po mbështetej në turpin dhe frikën tonë për t'i mbajtur gënjeshtrat e tij të sigurta. Kur i hoqëm ato pengesa dhe e lam të vërtetën të rrjedh lirshëm, ajo natyrshëm gjeti nivelin e saj. Ishte një fitore e plotë dhe dërmuese, e arritur jo përmes dhunës apo hakmarrjes, por përmes zbatimit inteligjent të drejtësisë dhe transparencës. Kaira kishte demonstruar se mësimet e Pietrit mbi strategjinë dhe durimin ishin po aq të vlefshme sa teknikat e tij të luftimit fizik. Por masa e vërtet e fitores së saj nuk ishte në shkatërimin e reputacionit të Markos, ajo ishte në rivendosjen e dinjitetit të nënës së saj dhe në demonstrimin për komunitetin e saj se abuzimi i pushtetit nuk kishte nevojë të tolerohej në heshtje. Një javë pas ekspozimit publik, Roza dhe Kaira morën një vizitë zyrtare që do të shënonte mbylljen definitive të kapitullit më të trazuar të jetës së tyre. Olja Kamberi, koordinatore e rrjetit social komunitar që kishte amplifikuar historinë e tyre, mbërriti e shoqëruar nga një delegat i policisë civile, Ilir Saliu, i specializuar në raste persekutimi dhe ngacmimi. Do të dëshironim të formalizonim disa masa mbrojtëse bazuar në provat që keni paraqitur, shpjegoi delegati Ilir gjatë takimit në dhomën e ndenjes së familjes. Materiali dokumentar që keni mbledhur është jashtëzakonisht i detajuar dhe përfaqëson një rast klasik të persekutimit sistematik. Kaira kishte mësuar nga Pietri se dokumentacioni i përpikt ishte thelbësor në çdo konflikt, por as ajo nuk kishte parashikuar sa e vlefshme do të bëhej kjo mësim.
Provat që kishte mbledhur jo vetëm që e ekspozuan Markon publikisht, por siguruan bazë ligjore të fortë për masa mbrojtëse formale. Përveç masave ligjore, vazhdoi Olja, komuniteti organizoi një përgjigje më të gjerë. Sjellja që keni ekspozuar zbuloi një model që shtrihej shumë përtej rastit tuaj specifik. Në ditët pas postimeve virale të Kairës, më shumë se 20 persona kishin kontaktuar autoritetet me rrëfime të ngjashme për Markon. Ishin nxënës, prindër studentësh, tregtar lokal dhe madje punonjës të bizneseve të tjera raportuan përvoja frikësimi, shantazhi emocional dhe abuzimi me autoritetin që datonin prej disa vitesh. Ajo që filloi si mbrojtje e dinjitetit ton u shndërrua në një pastrim komunitar, reflektoi Roza. Sa njerëz të tjerë po vuanin në heshtje? Hetimi formal kishte zbuluar se Marko operonte përmes një rrjeti sistematik frikësimi që shkonte shumë përtej rasteve individuale. Ai përdorte reputacionin e tij si instruktor i arteve marciale për të friksuar njerëzit që i konsideronte socialisht të cenueshëm, veçanërisht punëtorët e shërbimit, studentët e rinj dhe familjet me fuqi ekonomike më të ulët. Shoqata rajonale e arteve marciale jo vetëm që e largoi Markon nga antarësia e saj, por zbatoi protokolle të reja sjelljeje të bazuara drejt për drejt në rastin e ekspozuar nga Kaira. Shembulli juaj frymëzoi ndryshime strukturore që do të mbrojnë viktimat e ardhshme, shpjegoi Viktor, instruktori i respektuar që kishte komentuar publikisht për situatën. Pietri vizitoi pasditën tjetër duke sjellë me vete një dhuratë të veçantë, një fletore të lidhur me lëkurë ku kishte shkruar me dorën e tij reflektimet mbi të gjitha mësimet që kishte ndarë me Kairën ndër vite. Për mbesën që të i kaloi pritshmëritë e mësuesit të saj, tha ai, duke dorëzuar vëllimin me ceremoni solemne. Gjyshi, tha Kaira, duke shfletuar faqet plot me kaligrafinë e kujdesshme të Pietrit, unë theva premtimin tim për të mos përdorur kurrë dhunë. Mos të zhgënjeva? Pietri buzëqeshi, e njëjta shprehje e mençur që merrte gjithmonë kur Kaira bënte pyetje të rëndësishme filozofike. Ti përdore dhunën si zgjidhjen e fundit për të mbrojtur dinjitetin njerëzor. Kjo nuk është thyrje e premtimit, është kuptimi i vërtet i tij. Por ajo që më impresionoi më shumë ishte si ti transformove një fitore fizike të përkohshme në një fitore morale të përhershme. Vëzhgimi i Pietrit kapte në mënyrë të përsosur evolucionin e situatës. Konfrontimi fizik në dojo kishte qenë vetëm akti i parë i një drame shumë më komplekse. Fitoria e vërtet ishte arritur përmes durimit, strategjisë dhe përdorimit inteligjent të mjeteve moderne për të ekspozuar dhe korrigjuar padrejtësitë sistematike. Përveç kësaj, vazhdoi Pietri, ti demonstrove se fuqia reale nuk qëndron në dominimin e kundërshtarëve, por në lartësimin e komuniteteve. Marko përdorte aftësitë e tij për të zvogëluar të tjerët. Ti përdore të tuat për të mbrojtur dhe fuqizuar. Transformimi në jetën e Rozës ishte dramatik dhe i qëndrueshëm. Anjeza jo vetëm që e riktheu në punë në zyrë, por i ofroi një promovim në mbikëqyrëse asistente, një pozicion që njihte si kompetencën ashtu edhe integritetin e saj të demonstruar gjatë krizës. Pronari i lavanderisë bëri një propozim të ngjashëm, duke ofruar shoqëri minoritare në biznes si formë kompensimi për padrejtësinë e vuajtur. Për herë të parë në vite, Roza i rrëfeu Kairës, ndihem se kam kontroll mbi jetën time profesionale, jo vetëm mbi jetesën ditore. Ndryshimi më domethënës, megjithatë, ishte në vetvlerësimin dhe besimin e Rozës. Përvoja e të qenit publikisht të shfaqsuar, e të pasurit dinjitetin e saj të rivendosur dhe të njohur nga një komunitet i tërë, kishte shëruar plagë psikologjike që ajo as nuk e kishte kuptuar se i mbante. Kaira gjithashtu mori njohje të papritur. Universiteti Federal i Kryeqytetit, i impresionuar nga demonstrimi i saj i udhëheqjes, mendimit strategjik dhe guximit moral, i ofroi një bursë të plot për çdo kurs që ajo zgjidhte. Të rinjt që demonstrojnë këtë lloj karakteri dhe inteligjencë në impresion janë pikërisht ajo që shoqëria jon ka nevojë të zhvillojë, shpjegoi koordinatorja e pranimeve gjatë një vizite personale. Ndikimi shtrihej përtej kufive të familjes së saj. Luka, i frymëzuar nga shembulli i Kairës, la dojon e Markos dhe filloi një grup studimi të arteve marciale bazuar në parimet që Pietri kishte mësuar, disiplinë, respekt, mbrojtje të cenueshmëve dhe përdorim të përgjegjshëm të forcës. Dua të mësoj llojin e karates që ti praktikon, kishte thënë ai. Jo llojin që frikson dhe zvogëlon, por llojin që mbron dhe lartëson. Grupi u rrit shpejt duke tërhequr jo vetëm ishënxënës të pakënaqur të dojës së Markos, por edhe të rinj nga komuniteti që donin të mësonin artet marciale brenda një konteksti etik të fortë.
Pietri, me kërkesën e Kairës, ra dakord të vizitonte çdo javë për të ndarë filozofinë dhe teknikat e tij me studentët e rinj. Është e pabesueshme, vëzhgoi Roza, duke parë Kairën duke mësuar lëvizje bazë një grupi fëmijësh në hapësirën e vogël që kishin marrë me qira, si një situatë e tmerrshme u shndërrua në kaq shumë mundësi pozitive për kaq shumë njerëz. Transformimi më befasues ndodhi me disa nga ish nxënësit e vjetër të Markos. Teo dhe Aron, dy mjeshtra me rrip të zi që kishin mbetur besnik gjatë krizës fillestare, kërkuan Kairën disa javë më vonë për të ofruar falje formale. E dinim se diçka nuk shkonte, pranoi Teo gjatë një bisede të vështirë. Por ishte më e lehtë të shtireshe sikur nuk shinim se sa të përballeshim me dikë në pozicion autoriteti. Shembulli juaj na tregoi se bashkëpunimi i heshtur është një formë pjesëmarrjeje në padrejtësi. Aron shtoi, ne duam të mësojmë si të praktikojmë artet marciale në një mënyrë që nderon parimet e vërteta, jo që i korrupton ato për të kënaqur egon personale. Përfshirja e ish nxënësve të Markos në grupin e ri krijoi një mundësi unike shërimi komunitar. Në vend që të përjetësonte ndarjet, Kaira kishte krijuar një hapësirë ku njerëzit që kishin qenë në anët e kundërta të një konflikti mund të punonin së bashku për të ndërtuar diçka më të mirë. Marko, nga ana e tij, ishte zhdukur nga rajoni. Dojo e tij u mbyll brenda një muaji pas ekspozimit publik dhe thashë themet tregonin se ai ishte zhvendosur në një qytet në zonat rurale ku reputacioni i tij nuk e kishte paraprirë. Komuniteti lokal i arteve marciale zbatoi protokolle të reja verifikimit të sfondit dhe referencave të sjelljes për të parandaluar situata të ngjashme në të ardhmen. Nganjëherë, reflektoi Pietri gjatë një prej sesioneve javore me grupin e ri, fitoria më e madhe nuk qëndron në mposhtjen e një kundërshtari, por në transformimin e një konflikti shkatërues në një mundësi rritjeje kolektive. Vëzhgimi përmblidhte në mënyrë të përsosur atë që kishte ndodhur. Ajo që filloi si një poshtërim personal ishte transformuar në një pastrim komunitar që forcoi lidhjet sociale, ekspozoi dhe korrigjoi modele të dëmshme sjelljeje dhe krijoi hapësira të reja për zhvillim pozitiv. Kaira ishte veçanërisht krenare për mënyrën si situata ishte zgjidhur pa shkaktuar dëme të panevojshme as vet Markos. Ne nuk u përpoqëm ta shkatërrojmë atë si person, shpjegoi ajo gjatë një interviste për gazetën lokale. Thjesht e bëm të pamundur për të vazhdonte të lëndonte të tjerët përmes abuzimit me autoritetin. Ndryshimi i sjelljes, nëse vjen, do të duhet të vijë nga ai vetë. Ishte një qasje e pjekur dhe filozofikisht konsistente që impresionoi edukatorët dhe liderët komunitar. Rasti ishte bërë një model se si konfliktet personale mund të transformoheshin në mundësi përmirësimi social përmes guximit, inteligjencës dhe angazhimit ndaj parimeve etike të forta. Masa e vërtetë e suksesit, megjithatë, ishte në ndryshimet e qëndrueshme që ishin krijuar. Roza tani kishte stabilitet financiar dhe profesional. Kaira kishte një të ardhme arsimore të garantuar dhe kishte zbuluar një thirrje për udhëheqje komunitare. Komuniteti kishte zbatuar sisteme më të forta për të parandaluar dhe reaguar ndaj abuzimeve të autoritetit. Gjyshi gjithmonë thoshte se fitoria më e mirë është ajo që i lë të gjithë më mirë se më parë, Kaira komentoi një pasdite ndërsa organizonte materialet për sesionin e ardhshëm të stërvitjes. Mendoj se e arritëm këtë. 6 muaj më vonë, një pasdite me diell të dielash, Kaira ishte në kopshtin e vogël të kompleksit ku jetonin, duke u kujdesur për domatet që kishte mbjellë si projekt terapeutik i sugjeruar nga Pietri. Bimët po lulëzonin me forcë, simbole të përsosura të rritjes që kishte dalë nga toka që dikur duke jo pjellore. Roza vëzhgonte vajzën e saj nga stoli afër, duke shfletuar raporte nga puna e saj e re si koordinatore administrative në zyrën e Anjezës. Promovimi kishte sjell jo vetëm stabilitet financiar, por edhe njohje profesionale që ajo kur nuk e kishte imagjinuar të arritshme. Më e rëndësishmja, kishte rivendosur besimin e saj se ajo vlerësohej jo vetëm si punëtore, por si një person i aftë dhe i denjë për respekt. Ke marrë përgjigje nga universiteti për programin e mentorimit, pyeti Roza, duke ju referuar një propozimi që Kaira kishte paraqitur për të krijuar një program formal për parandalimin e bullizmit dhe abuzimit me autoritetin në shkollat e rajonit. Miratuar, u përgjigj Kaira, duke buzëqeshur ndërsa kontrollonte rritjen e një domateje veçanërisht premtuese. Do ta zbatojnë si projekt pilot në 5 shkolla në semestrin e ardhshëm. Nëse funksionon mirë, e zgjerojnë në të gjithë rrjetin. Propozimi kishte lindur nga reflektimet e Kairës se si parimet që Pietri i kishte mësuar mund të zbatoheshin për të parandaluar situata si ajo me të cilën ishin përballur.
Në vend që thjesht të reagonin ndaj abuzimeve pasi ato ndodhnin, pse të mos u mësonin të rinjve si të njihnin, dokumentonin dhe reagonin ndaj modeleve problematike para se ato të bëheshin shkatëruese? Programi kombinonte element të vetëmbrojtjes psikologjike, dokumentacionit strategjik dhe përdorimit të përgjegjshëm të rrjeteve sociale për të krijuar llogaridhënie komunitare. Ishte mjaftueshëm inovativ për të tërhequr vëmendjen akademike, por mjaftueshëm praktik për t'u zbatuar në një ambient shkollor real. Luka u shfaq në kopsh duke mbajtur një kuti me materiale për mësimin e pasdites. Grupi i arteve marciale ishte rritur aq shumë sa kishin nevojë të merrnin me qira një hapësirë më të madhe dhe tani ofronin jo vetëm stërvitje fizike, por edhe punëtori mbi zgjidhjen e konflikteve, udhëheqjen etike dhe përgjegjësinë komunitare. A ka ardhur Pietri? Pyeti Luka, duke ju referuar gjyshit të Kairës që ishte bërë mentor zyrtari i grupit. Është brenda duke përgatitur materialin e ligjëratës së sotme, u përgjigj Roza. Ai është i emocionuar, do të flas për artin e luftës së brendshme, atë filozofi që ai zhvilloi mbi fitoren e konflikteve pa u bërë ajo që po lufton. Filozofia e Pietrit kishte rezultuar thellësisht relevante jo vetëm për artet marciale, por për çdo situatë ku njerëzit kishin nevojë të mbroheshin pa humbur integritetin e tyre moral. Ligjëratat e tij tërhiqnin jo vetëm student të karates, por profesionist, edukator dhe lider komunitar të interesuar në qasje etike për zgjidhjen e konflikteve. Duke folur për ligjërata, tha Kaira, duke tharë duart me peshqir, kam marrë një ftesë interesante. Shoqata shtetërore e arteve marciale dëshiron që unë të flas në kongresin vjetor mbi përgjegjësinë sociale në artet marciale. Me sa duket, rasti ynë është bërë referencë kombëtare. Ishte e vërtetë. Historia se si një adoleshente kishte transformuar një konflikt personal në një mundësi reforme komunitare kishte qarkulluar shumë përtej kufive të qytetit të saj. Universitetet studionin rastin në kurse sociologjie dhe zgjidhje e konfliktesh. Organizatat e të drejtave të njerëzit e përdornin si shembull se si individët mund të krijonin ndryshim sistemik përmes veprimit strategjik dhe të dokumentuar mirë. Do ta pranosh? Pyeti Roza. E kam pranuar tashmë, u përgjigj Kaira. Por me një kusht, që gjyshi të vijë me mua si bashkëligjërues. Në fund të fundit ishin mësimet e tij që bën të mundur gjithçka. Bujaria në ndarjen e meritave ishte tipike për Kairën dhe përfaqësonte një nga mësimet më të rëndësishme që kishte mësuar gjatë gjithë përvojës. Udhëheqja e vërtet nuk qëndronte në grumbullimin e njohjes personale, por në lartësimin e të tjerëve dhe krijimin e mundësive për zhvillim kolektiv. Pietri u shfaq në derë duke mbajtur një fletore të re, këtë herë një vëllim që po shkruante mbi aplikimet praktike të filozofisë marciale në kontekste moderne komunitare. Gati për një pasdite tjetër zbulimesh, pyeti ai, duke përdorur fjalën që kishte krijuar për të përshkruar sesionet ku teoria dhe praktika kombinoheshin për të gjeneruar njohuri të reja. Gjithmonë, u përgjigj Kaira duke përqafuar gjyshin e saj. Çfarë teme sot? Kur fitoria shndërrohet në përgjegjësi, tha Pietri. Ju demonstruat se fitimi i një konflikti është vetëm fillimi. Sfida e vërtet qëndron në përdorimin e asaj fitoreje për të krijuar përfitime të qëndrueshme për të gjithë të përfshirët. Ishte një temë që rezononte thellësisht me Kairën. Në muajt që nga zgjidhja e konfliktit me Markon, ajo kishte mësuar se suksesi vinte me detyrimin për të përdorur ndikimin dhe njohjen për të përfituar të tjerët. Nuk mjaftonte të kishte fituar, ishte e nevojshme të sigurohej që fitoria të krijonte kushte që fitoret e ardhshme të ishin të panevojshme. Ndërsa ecnin drejt hapësirës së stërvitjes, Roza reflektonte se si jetët e tyre kishin ndryshuar. 6 muaj më parë, ajo ishte një grua e padukshme që luftonte për të mbijetuar ditë pas dite. Tani, ajo njihej si shembull dinjiteti dhe rezistence, e kërkuar nga gra të tjera në situata të ngjashme që kërkonin këshilla se si të përballeshin me padrejtësitë në punë. Nganjëherë ende nuk besoj se gjithë kjo ndodhi, i rrëfeu Roza Kairës ndërsa përgatitnin hapësirën për sesionin e pasdites. Gjyshi gjithmonë thoshte se jeta ka tendencë të testoj përgatitjen tonë kur e presim më pak, u përgjigj Kaira. Dallimi midis njerëzve që lulëzojnë dhe njerëzve që thjesht mbijetojnë nuk qëndron në shmangjen e testeve, por në të qenit të përgatitur kur ato vijnë. Përgatitja, kishte mësuar ajo, nuk ishte vetëm për teknikat fizike apo strategjitë praktike. Ishte për zhvillimin e karakterit, integritetit dhe angazhimit ndaj parimeve që mbeteshin të forta edhe në presion ekstrem. Ishte për kultivimin e mençurisë për të dalluar midis konflikteve që ia vlenin të luftoheshin dhe atyre që ishte më mirë të shmangeshin.
Nxënësit e parë filluan të mbërrinin për sesionin e pasdites. Midis tyre ishte Ana, një mësuese e re që kishte përballuar frikësim të ngjashëm nga një drejtor abuzues dhe kishte përdorur strategjitë e zhvilluara nga Kaira për të ekspozuar dhe zgjidhur situatën. Gjithashtu ishte i pranishëm Filip, një adoleshent i ndrojtur që kishte zbuluar vetbesimin përmes stërvitjes dhe tani ndihmonte të rinj të tjerë në situata abullizmi në shkollë. Çdo person që ndihmojmë shumë fishon ndikimin, vëzhgoi Pietri, duke parë grupin të mblidhej. Ju keni krijuar valë që do të vazhdojnë të zgjerohen shumë përtej asaj që mund të shihni. Ishte e vërtetë. Modeli që kishin zhvilluar, duke kombinuar përgatitjen fizike, dokumentacionin strategjik, përdorimin e përgjegjshëm të teknologjisë dhe angazhimin ndaj drejtësisë, po adaptohej dhe zbatohej në kontekste që varionin nga shkollat deri te organizatat komunitare dhe madje edhe kompanitë e interesuara në krijimin e ambienteve të punës më etike. Luka mori drejtimin e sesionit fizik ndërsa Pietri dhe Kaira u përgatitën për pjesën filozofike. Ishte një ndarje përgjegjësisht që kishte dalë natyrshëm, duke reflektuar pikat e forta të secilit pjesëmarrës dhe duke krijuar mundësi zhvillimi të udhëheqjes për të gjithë të përfshirët. Sot do të eksplorojmë një pyetje thelbësore, njoftoi Pietri për grupin e mbledhur. Si e mbajmë integritetin ton kur jemi të detyruar të hymë në konflikt? Si sigurohemi që, duke luftuar kundër padrejtësisë, të mos bëhemi të padrejtë? Ishte pyetja qendrore që kishte udhëhequr të gjithë përvojën e Rozës dhe Kairës. Përgjigjen kishin zbuluar ato, nuk e gjetën në shmangjen e konflikteve, por në zgjedhjen e kujdesshme se si të angazhoheshin me to, e gjetën në përdorimin e forcës minimale të nevojshme për të krijuar ndikim maksimal pozitiv. E gjetën në transformimin e fitoreve personale në përfitime komunitare. Arti i vërtet marcial, vazhdoi Pietri, nuk qëndron në mposhtjen e kundërshtarëve. Ai qëndron në rritjen përmes sfidave në një mënyrë që i lejon edhe të tjerët të rriten. Kaira buzëqeshi, duke kujtuar herën e parë që kishte dëgjuar këto fjalë. Në atë kohë, ato i ishin dukur abstrakte dhe idealiste. Tani, pasi i kishte përjetuar në praktik, ajo kuptonte mençurinë e tyre të thellë dhe zbatueshmërinë reale. Ndërsa sesioni vazhdonte, Roza doli diskretisht në kopsht, ku ul midis domateve të lulëzuara për të procesuar udhëtimin e pabesueshëm që kishin përfunduar. 6 muaj më parë, ajo kishte qenë një grua e padukshme dhe e cenueshme. Tani, ajo njihej si simbol i rezistencës dinjitoze dhe transformimit pozitiv. Më e rëndësishmja, ajo kishte krijuar për vajzën e saj një të ardhme plot me mundësi që ajo vetë kur nuk i kishte imagjinuar të arritshme. Kaira jo vetëm që kishte arsim universitar të garantuar, por kishte zbuluar një thirrje për udhëheqje që premtonte ndikim të qëndrueshëm në komunitetin e saj dhe më gjerë. Telefoni i Rozës ra, një mesazh nga Anjeza që e informonte se kishte një propozim për të prezantuar modelin administrativ që kishin zhvilluar në një konferencë kombëtare mbi menaxhimin etik. Ishte një mundësi tjetër që kishte dalë drejt për drejt nga mënyra si kishin trajtuar krizën. Nganjëherë, murmuroi Roza me vete, stuit më të mëdha krijojnë tokën më pjellore për rritje. Kur sesioni përfundoi, e gjithë familja u mblodh për darkën tradicionale të dielës. Ishte një ritual që kishin mbajtur gjatë gjithë krizës dhe që tani shërbente si një ankor javore për jetët e tyre të transformuara, por ende thelbësisht të përqendruara në vlerat familjare që gjithmonë i kishin mbajtur. Për çfarë do të ngrejmë dollin sot? Pyeti Pietri, duke ngritur gotën e tij me ujë siç bënte gjithmonë para vakteve. Për provën se dinjiteti është më i fortë se autoriteti abuziv, tha Roza. Për zbulimin se forca më e madhe qëndron në lartësimin e të tjerëve, jo në dominimin e tyre, shtoi Kaira. Për konfirmimin se farat e mbjella me dashuri gjithmonë prodhojnë fruta që ushqejnë komunitete të tëra, përfundoi Pietri. Ata ngritën dollin në heshtje, secili duke reflektuar mbi udhëtimin e jashtëzakonshëm që kishin përfunduar dhe mundësitë e pafundme që shtriheshin para tyre. Ajo që kishte filluar si një natë e tmerrshme në dojo ishte transformuar në një demonstrim të fuqishëm se individ të vendosur dhe etik mund të krijonin ndryshime që përfitonin jo vetëm veten e tyre, por shoqëritë të tëra. Historia e Rozës dhe Kairës ishte bërë legjendë lokale, por më e rëndësishmja ishte bërë realitet i jetuar, provë e prekshme se guximi, inteligjenca dhe angazhimi ndaj drejtësisë mund të transformonin edhe situatat më të dëshpëruara në mundësi rritjeje dhe përmirësimi kolektiv. Ndërsa dielli perëndonte mbi Tiranë duke pikturuar qiellin në nuanca ari dhe roze, familja e dinte se jo vetëm i kishte mbijetuar një stuhie, por kishte mësuar të shndërronte stuhik në kopshte të lulëzuara që do të ushqenin brezat e ardhshëm. Fundi i historisë.
Të dashur dëgjues, shpresojmë që udhëtimi i Rozës dhe Kairës t'ju ketë prekur zemrat dhe frymëzuar mendjet. Kjo histori guximi, dinjiteti dhe transformimi komunitar tregon se të gjithë ne kemi fuqinë të përballemi me padrejtësitë dhe të krijojmë ndryshime pozitive kur armatosemi me integritet dhe vendosmëri. Për të ndjekur më shumë rrëfime si ky, që eksplorojnë forcën e shpirtit njerëzor dhe fuqinë e bashkimit familjar, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe të aktivizoni njoftimet. Lini një pëlqim nëse kjo histori ju emocionoi dhe ndani në komente reflektimet tuaja mbi guximin dhe drejtësinë. Çdo ditë sjellim rrëfime që festojnë triumfin e të mirës mbi vështirësinë. Bashk, vazhdojmë të zbulojmë se fitoret më të mira janë ato që lartësojnë të gjithë. Deri në historinë tonë të ardhshme.